Mirë se erdhën mësja më sal. Atë kom njoft me të parën. Ka dhënë gjuhën angleze, le ta shohin nxënësit. Qysh jeni në Prizren? A në Londër e shku? Ku në cilin vit? 2005. Qysh po kaloni atje? Apo na përcillin në internet, a? Ki kujtime në Krushë? Si ai mësal, prej vitit 1975 ka punu në Krushë në arsim. Deri në 2000, apo? Edhe ka kujtime në Krushë, edhe Donatin për një e ki parë në rrjetet sociale, a? Po, e kom pas. E kem pas, E kom përcjell gjithmonë. Nuk e ndryshu unë si të pash njofta. Po, më njoftët, unë u çudita. A? I thash, o, po më nishin, edhe që aty do nxonësa, mysretja. Po, gjenerat ma vjetra. Po, në të shitore. Unë e primaj me si ftyra, po, emrat i kom harru. A ka ndryshu Krusha? Këtu ki qenë në vorrime ti e Kam shumë. qenë në vorrime, Krusha 100% ka ndryshu. Si ka qenë përpara, si është pastërtia në nivel, gjithçka në nivel. E ku talojmë na çka bëhet tani? Qa jo, Na? qa leni ju, inshallah, vetëdisohen njerëzit, edhe dikush e merr detyrën e vet. Kemi lanë 2-3 ditë. Se na pushim me zanë. Po, qysh Po s'ke po s'ke pas me himu. Këtë porë ke për lek. Jo, mirë, mirë. Isa Duraku, drejtori, ki lujt futboll bashka? Që? Isa. Në cilin vit keni lujt, cilin ekip? Hiç tash çatër ka 79. 79, po. Çaty pare ja din. Ja, ama fotografin ta çes me më çete. Ai ka qenë një vit para meje. Unë 52-shi. E kanë qenë, si kanë lujt. Apo, këtë piman ban. Jo, Edhe Petritin e Salih, po. Krejt. O, bre, që aty kemi qenë bashkë të tonë, mua që më kanë ndarë që thoj, a di, Sales, do me thonë, grujen e asi e kom nana jeme, e ka qiktarë, se nanën unë e kom të korishës. A, po, edhe Salija. Unë, na i kemi pas edhe lidhja familjare, apo dhe? As bijën. Krejt ata, unë kam qenë... Pi 75-ës. Këta janë dy djemtë e doktor Gjemalit. Gjemal Donës? Po, kaluan. Gjemalin e kom pas shok klase. Po, Gjemalin, a? Gjimnaz. A, e përshëndesim. Po, një përshëndetje. Se dje, pa dje kam qenë për kos. A si, edhe vajzat i kam mësu fitoren e ato. Qa ashtu. Këtë piman nan.